Mirëmëngjes. Gjykata Kushtetuese publikoi përpara pak ditësh regjistrimin e seancës ku gjykatësit, dy shoqata gjykatësish, edhe ato me probleme ligjore të paregjistruara të gjithsesi kërkuan nga Gjykata Kushtetuese që t'ju rrisë pagat. Tani, po ta dëgjosh atë regjistrim të publikuar nga Gjykata Kushtetuese të seancës, realisht ndjehesh në vështirësi. Ndjehesh në vështirësi të madhe duke menduar që këta janë njerëzit që gjykojnë dhe japin drejtësi, ndërkohë që filli i logjikës së atyre që u ballafaquan me Gjykatën Kushtetuese lë tejet, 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 tejet për të dëshiruar. Dhe këtu nuk është çështje personash. Dhe unë nuk kam asnjë qëllim dhe asnjë dëshirë të bëj asnjë polemikë me askënd. Por ja si flet njëri syresh për shembull. Unë jam gjyqtar karriere, thotë, përveç saj jam qytetar aktiv në shoqëri dhe kuptoj nga politika, kuptoj nga jeta shoqërore, kuptoj nga të gjitha. Dhe vazhdon nga ana e kryeministrit dhe gjithë pjesës tjetër u anatemua. Domethënë u anatemua ideja që këta njerëz mund të përdorin pushtetin e tyre për të shkelur mbi qeverinë, mbi parlamentin, mbi dy pushtetet e tjera dhe për t'i riku, për t'i rritur pagat vetes. Mendova këtë gjë, thotë, që edhe ne të zgjuar jemi. Të presim një moment të përshtatshëm kur përgatishin zgjedhjet e tjera që ishin dhe të paktën qeveria nuk do kishte kohë të merrej me ne apo me ju dhe ne dhe ndërkohë nuk i dihet se dilte rezultati i zgjedhjeve. Dhe kjo është motamo, është paraqitur në fillim të marsit e kam bërë kërkesën vetë personalisht, thotë ky zotëria, e kam sjellë dhe shpresoja që të dilte shumë shpejt kërkesa, që të mos kishte kohë që të merrej të paktën pjesën e presionit. Domethënë, ky i thotë gjykatës që uh, thash ta bëjmë kështu tinës këtë punë, pa e pasur mendjen tjerët, edhe qeveria kishte zgjedhjet s'e kishte mendjen ke ne, dhe me këtë rast t'i merrnim buxhetit shtetit, t'i merrnim shqiptarëve nga taksat 37 milion euro. Aq është shuma. 37 milion euro të tjera. Sepse gjyqi është gjyq, thotë në fund fundit dhe ne nuk duam interesin tonë, thotë. Gjyqtari sot është, nesër nuk është, kur vjen puna jonë, fakt gjyqtari është dhe është dhe është. Se nëse të tjerët janë dhe s'janë, ne që votohemi për shembull, apo të tjerët që janë në shumë punë të tjera ku duhet të performojnë për ditë, ku japin llogari, ku kanë të tjerë mbi kokë etj etj. Gjykatësit në një farë mënyrë janë vetë zot dhe vetë shkop, kështu siç po tregojnë këto kohë. Ë uh, jemi koshient thotë në lidhje me forcën e pushtetit ekzekutiv, nivelin e demokracisë dhe të gjitha arsyet që janë të vend për, për çfarë koshience për nivelin e demokracisë e ka fjalën për shembull ë gjykatësi që bën edhe ironi me nivelin e demokracisë në ndërkohë që për të pasur një ide të qartë lidhur me si është situata e pagave në Shqipëri dua që ta dinë të gjithë se E vërteta është që në Shqipëri pagat e gjykatësve sot siç janë janë Një sekond. Pagat e gjykatësve sot siç janë, janë të njëjta me pagat e gjykatësve në Greqi, në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe ndërkohë janë dyfish më të larta sot siç janë sesa pagat e gjykatësve në Maqedoni dhe në Malin e Zi. Në ndërkohë, një tjetër thotë, ja thotë, na vini një vlerë fikse, thotë, se si mund t'i lihet, thotë, ekzekutivit apo legjislativit, sa herë t'u teket për t'i arritur. Pra duhet një sistem reference, pra si mund t'i lihet parlamentit, si mund t'i lihet qeverisë, kur ne kemi në dorë çekiçin dhe i biem si të na teket ne, kur ne kemi dhe gurin dhe arrën në dorë, thotë ky gjykatësi. Dhe thotë sistemi i referencës më i mirë thotë është ai që pasqyron ndryshimet reale thotë dhe rritjen e çmimeve thotë siç u zgjodh në 2016. Domethënë në 2016 kur ne zgjodhëm një sistem reference i cili ishte i bazuar në qëllimin e mirë dhe të madh që gjykatësve t'u jepnim paga më të larta se të tjerët për të mbështetur pavarësinë e shpallur me reformën të tyre, ë dhe në këtë mënyrë i ngritëm mbi presidentin e Republikës, mbi deputetët, mbi të gjithë të tjerët, ë për t'ju dhënë një sinjal shumë të fortë të vullnetit për të për të uh, pasur uh, jo vetëm një drejtësi të pavarur, por dhe gjykatës që të ndjehen shumë të respektuar dhe shumë të mbështetur, duke marrë paga super, ë? Ë, ky thotë ta bëjmë tani thotë përgjithmonë. Domethënë, ë Shqipëria të mbetet i vetmi vend përjetësisht ku gjykatësit marrin paga më të larta se gjithë të tjerët, pra mbi presidentin e Republikës. Dhe çfarë kërkojnë konkretisht gjykatësit është faktikisht rreth 1800 euro rritje, rritje, jo pagë, rritje për gjyqtarin e shkallës parë, rreth 2000 euro rritje për gjyqtarin e apelit dhe rreth 3000 euro rritje, rritje për gjykatësit e SPAK-ut, plus BKH-ja, SPAK-u etj etj. E duhet thënë fakt këtu që uh, SPAK-u nuk i është bashkuar kësaj uh, kësaj iniciative absurde dhe kjo i bën kjo i bën respekt uh, natyrisht. Këtu jemi. Domethënë jemi në një situatë kur uh, gjykatësit duan të imponohen mbi parlamentin, mbi qeverinë, mbi dy pushtetet e tjera dhe duan të marrin rroga sipas mendimit të tyre. Ndërkohë që dhe e fundit do ta mbyll këtu. ë uh, thotë një tjetër thotë uh, uh, po pse thotë nuk kihet para pse thotë kihet nuk kihet parasysh që faktikisht ne thotë bëjmë dhe lek. Domethënë ne thotë fitojmë i sjellim buxhetit shtetit para. Dhe meqë i sjellim buxhetit shtetit para, thotë nga ato para të na të na rritet paga. Kjo është një tjetër çudi shumë e madhe ja si thotë se ne do të kërkojmë disa të ardhura, por ne prodhojmë të ardhura, thotë. Dhe çfarë për të treguar thotë që kjo diferenca 37 milion, pra e thotë dhe vetë që do 37 milion plus uh, nga nga pagat uh, nga taksat thotë kjo thotë mbulohet vetëm nga ajo çfarë i kthejmë ne buxhetit shtetit. Pra nuk është ndonjë dëm thotë se. Uh, kjo thot është thot uh, një parashikim deri në 10% të ardhura, po po të përdoreshin të gjithat që vijnë nga paditë. Pastaj thot janë vlera të konsiderueshme. Domethënë sipas këtij zotërisë gjykatës që ka këtë mënyrë arsyetimi, um, edhe edhe uh, tatimorët që i sjellin shumë të ardhura buxhetit, pse mos i kenë pagat shumë më të larta se të tjerët. Po edhe policia, pse mos i marrë gjithë gjobat për vete? Po mirë mor zotëri, po mësuesit që nuk i sjellin të ardhura të tjera kështu të drejtpërdrejta siç i llogarit zotrote buxhetit. Si bëhet? Po pensionistët si bëhet? 37 milion euro i doni ju për t'i çuar pagat në stratosferë dhe, dhe për t'i për t'i bërë pagat uh, shumë herë më të larta se në Greqi e se në shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që këtu ka plot njerëz të tjerë që kontribuojnë, që nuk prodhojnë kështu të ardhura drejtpërdrejta nga gjoba dhe nga konfiskime, por që prodhojnë të tjera gjëra në të mirë të shoqërisë. Ata si do si do rriten pagat atyre? Hmm? Uf, uf. Unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese mos t'ia lërë këtë njollë të madhe turpi Shqipërisë dhe mos na detyrojë të kërkojmë ilaçe të tjera. Këto kisha unë për sot. Edhe kush është i interesuar le të marrë atë regjistrimin e asaj seance dhe të shohë se çfarë bëhet dhe uh, do kuptojë shumë mirë se Sa absurde është e gjithë kjo histori, me gjykatësit që duan t'i rrisin vetes pagat, vetë zot, vetë shkop.